Udhëtoi nga Britania në kontinentin australian për të nisur jetë të re të riut, i ndodh ajo që spritej. Një i ri nga Britania e Madhe që emigroi në Australi për të bërë oficer policie ka ndruar jetë, pasi është rrëzuar gjatë një feste për të shënuar fejesën e tij. Liam Trimmer, 29 vjeç, preu një arterie karotide në qafë gjatë një aksidenti në shtëpinë e tij në Australinë perëndimore të dielën. Edhe pse të afërmit u përpoqën ta ndihmojnë, ai vdiq pak para se të mbrinin mjekët, thanë autoritetet. Kolegët thanë se polici ishte një oficer i arzakonshëm që i pëlqente të ndihmonte komunitetin e tij. Kjo është vërtet një kohë e vështirë për policinë, tha komisioneri Cole Blanche në mediat lokale të hënën, duke përshkruar 29 vjeçarin si një djalosh shtëri me energji që kishte jetën përpara. Gjithçka u bë për ta shpëtuar atë, por nuk do të ndodhte dhe unë e di që të gjithë ata që u përfshin janë me të vërtetë të lënduar për momentin. Unë mendoj se ata dëshirojnë që thjesht të zgjohen nga ky mangë, thaj. Policia nuk dha detaje të tjera për incidentin, duke thënë se rasti do të hetoj nga një mjek. Arteriet karotide të vendosura në të dy anët e qafës janë enë kryesore që ofrojnë furnizim me gjak në tru. Zyra jashme Mbretërisë Bashkuar tha për BBC-n se staf i saj në Perth ishte në kontakt me policin. Trimmer ishte zhvendosur nga Britania e Madhe në Australi në vitin 2013 për t'u bashkuar forcës policore vendase, pasi u diplomua në akademin vitin 2017. A ju transferua në Kargorli rreth 600 km në lindje të Perthit dhe punoi në njësinë e antikrimit të luftimit të bandave të policisë dhe njësitë e reagimit taktik. Ngushëllimet kanë shprehur edhe sindikata e policisë së shtetit.